Segmenti rrugor, burre lëskura i ka qenë prej vitesh një problem mjaft shqetësues për drejtuesit e automjeteve që kalojnë në të. Sa herë të ketë rreshtë e shiu, ky segment rrugor kthehet në i rrezikshëm për drejtuesit e automjeteve dhe kjo vjen si pasojë rreshtjeve të gurëve nga shpati I malit. Në pamjet që ju po shikoni, vjet re një masiv guri që është të shkëputur nga mali pran liçinit të Shkopetit dhe që rrezikon të automjetet që lëvizin në këtë segment rruge. Si pas drejtuesve të mjeteve nga ure e Ulzës deri në Skuraj, është segmenti rrugor nacional me I vështirë dhe I rrezikshëm në teritorin e qarkut Dibër, sepse një devijimi I vogël për shkak të gurëve nga mali mund të sjellë aksidente fatale. Orët e para pasi ra shiu kishte gurë kret rrugë, kanë kanë gurë të vegjit shumë, gurë të mdheje. Të si mirë I pasan pas rrutëshin. Për ne e posë, qajmë në gomat e spostohat e mund të bëjtë në I rrezik. Rrugë e pa sigur të kjo fare, pa rjeta, pa gjo, pa iqë. Mbrojtë që asë gjo, iqë ves dërë të zotit. Ja, sinjalistik, asë gjo, si që fare, jemi mirë, hajti, sa da bëhet rrugë e rejtë, se kjo, këna morim qërë. Êshtë e pa sigur, nuk ka rjeta, nuk ka sinjale, ku të shkosh, frik nga gurët, më ka frika kur vikte nga këtë rrugë. Aty ku jetoj unë, nuk mund gjesh. Rrugë me standardet tila. Tërderisa shteti ka ndonjë institucion që kujdeset për këto rrugë, mirë është që të investohet, punohet, që njerëzit jetë insigurt kur të vijet levizin në për qytetet e tyre. Në këtë segment rrugor mungojnë mbrojtëse tansore dhe rjetat të mbrojtëse në shumë vendet të rrezikshme. Mungesa e sinjalistikës vështirëson së tepërmi lëvizjen gjatë natës dhe kur ka rreshtje shiu të automjeteve, sidomos për ata që qarkullojnë në këtë rrugë për herë të parë.